kompas debatësh disa herë, në atë fillimin e parë, që dikush duhet të jetë komandant. Dikush duhet të jetë përgjegjës i veprimeve dhe urdhërdhënës i veprimeve në Kosovë. Megjithatë, të dhëna ka të lloj-llojshme, më shumë është deklaruar komanda ose komandant në periudhën e fundit, do të thonë pasi kanë filluar bombardimet, për zorën e Dukagjinit në fillim është lajmëru i pari si komandant me letra edhe me komunikata, është lajmëru Ramush Radina, pastaj kanë filluar të tjerë si komandant. Kështu është e vërteta. Tani, unë emna është e vështirë me folë, sepse këto janë publike. Janë publike, kush ka qenë komandanti përgjithshëm, kush ka qenë zëvendës. Kjo është me vonë, po flasë në file, 94, 95, 96, 97. 94, 95, 96, 97, koordinator i veprimeve ka qenë Nait Hasani në Kosovë. Por... Vëtëm koordinator. Ha? Koordinator. Kështu... është mërë. Kështu është qujt. Nga kush i ka marrë urdhrat në Nait Hasani? Nuk e di që ka marrë urdhrat në Nait Hasani. Po ju këri qenë pjesë dhe me lusit. Ja, në Kosovë kanë qenë autonom veprim. Nuk kanë mujtë me marrë urdhrat ata prej neve jashtë. Ska qenë e mundun, është absurd. Me morë urna nga ata që veprojnë Kosovë nga jashtë. Nait Hasani ka qenë pjesë LPK-s? Nait Hasani nuk e dija ka qenë pjesë LPK-s, po e di që ka qenë ndërtë partë pjesë UÇK-s dhe ka morë pjesë në akcionet e para deri në fund, deri sa ka ranë burg, ka thanë 97-ën, ka qenë nivel të koordinatorit, nivel të financusit, që është të vërteta. Ka bërë shpërndarën, ka bërë mjetëve, ka bërë pranimin e mjetëve, e shkja. Du thonë, rrenja ti, ju t'i një pas të një sektor, duke që ta që e kushtimisht veçant, ashtu si që kam kuptuar që i keni analizu raset e rrenjeve, vrasjeve që ka ndodhë para fillimit, para 98-es dhe burgosja, dekonspirime o tjera që i keni pas një sektor veçantë për cilën kemë diskutuar me Zotin Bedri Islami dhe e thotë këte. Gazetën Demos mund të ndishtni edhe në kanalin në YouTube.